E di shumë mirë që e kemi jo shqetësuar, po e kemi tronditur krimin organizuar në palc me ofensivën e operacionit Forca e Ligjit. Institucionet ndërkombëtare vlerësojnë se Shqipëria vjen të ketë problem serioz me pastrimin e parave. E në një raport të Këshillit të Evropës, thotë se qeveria shqiptare nuk ka përmirësuar ndjeshëm masat për të luftuar pastrimin e parave dhe financimin e terrorizimit në përputhje me rekomandimet ndërkombëtare. E nëse shohim me kujdes, shprehjet në raport tregojnë se institucionet financiare dhe ligjore të vendit jo vetëm që nuk kanë arritur gjobën ndaj fenomenit të pastrimit të parave, por nuk kanë miratuar as masat ligjore që mund të parandalonin këtë krim. Pastrimi i parave është një term që duket si çështje vetëm bankare. Por në fakt, në rastin e Shqipërisë, fenomeni është shumë herë më i thjeshtë. Një grup kriminal shqiptar në një vend të Bashkimit Evropian apo kudo në botë, pasi ka kryer trafiqe dhe ka bërë miliona euro me biznes kriminal, kërkon që paratë i legalizojë, pasi nuk mund t'i përdorë në asnjë shtet tjetër një sasi kaq të madhe. Në çdo vend të Bashkimit Evropian, nëse një imigrant apo qytetar i zakonshëm shkon në bankë me miliona euro, banka jo vetëm që nuk ja merr nëse nuk ka burim të pastër të krijimit të tyre, por njofton edhe policinë për t'ia sekuestruar. E ndërsa në Shqipëri, falmungesës së ligjeve të qarta dhe mbydhjes së syve nga institucionet, situata ndryshon. Çuna që kanë punuar me të bardhën nga Amerika Latine apo me forma të tjera kriminale, nga të dyshuar trafik droge në Shqipëri shfaqen si biznesmen. Mjafton që dikush prej tyre të shkojë të takojë njerëzit e dur për një leje ndërtimi, për një resort turistik apo për një ide biznesi dhe qeveria shqiptare i jep lejen e dur. Dhe me leje në xhep, paratë drogës nga jashtëtetit papritur kthehen në investime strategjike të qeverisë dhe në këtë mënyrë askush nuk pyet se nga erdhën lekët. Grupet kriminale shqiptare kanë vite që operojnë në këtë mënyrë. Bëjnë lek me drogën, hapin ndonjë kompani fantazm në Shqipëri dhe më pas marrin leje dhe projekte qeveritare që nuk justifikohen me asnjë logjikë ekonomike. Pallate pafund në Shqipëri, resorte turistike që mbin nga hiçi dhe bizneset e dyshimta që shtrin tentakulat në çdo fushë të ekonomisë janë pjedhë e pastrimit të parave. Dhe forma më e re e pastrimit të parave po zbatohet edhe në zgjidhje. Partitë po hedhin sasi të mëdha lekësh që vijnë nga veprimtari kriminale për të fituar pushtetin. Dhe në këtë rast nuk janë bizneset, po fitoria e pushtetit ajo që shërben si pastrim parash. Shqipëria këto vit është kthyer në një lavatriçe të madhe të pastrimit të parave, ku gati çdo qelizë e ekonomisë po infektohet nga paratë e krimit duke dëmtuar rënd ekonominë e vendit dhe duke çuar në faliment biznesin e ndershëm. Paratë e krimit janë një fluskë ekonomike që shihet në çmimet stratosferike të jetesës në Tiranë. Është një fluskë që një ditë do të plas dhe do të ketë efektet e një bombe për ekonominë.